Thunimi një banori të Maqellarës, ende pa nisur votimi për kryebashkiakun e Dibrës, ka përplasur palët politike me akuza dhe kundër akuza për dhunë dhe tentativa për blerje votash. PD denoncoi para një ngjarje në Maqellar, ku si pasaj zyrtar të PS-s për shpërndanin para, por Partia Socialiste ju përgjigj duke hedhur akuza për dhunë nga ana e deputetit Flamur Noka, ndaj një banori të zonës. Pas kësaj reagoi policia përmes një deklarate ku nënvizohet se rreth orës 2 të mëngjesit të së dielës, në policinë e Maqellarës shtetasim iniciale DI ka denoncuar se është dhunuar nga deputeti Partisë Demokratike Flamur Noka dhe shoferi i tij. Policia thot se në kallëzimin e tij, ky shtetas ka deklaruar se deputeti Noka, shoferi i tij dhe një tjetër person kanë nxjerrë armët, pasi u prezantuan fillimisht si punonjës policie. Menjëherë pas kallëzimit, policia ka shoqëruar në ambientet e komisariatit një nga tre personat e denoncuar, shtetasin DS, ish punonjës policie. Ndërkohë Partia Demokratike përmes një deklarate akuzoi deputet të Partisë Socialiste me struktura kriminale të nëndrejtorit të policisë së Dibrës Bertaga, se po përpiqen të dezinformojnë opinionin publik për ngjarjen e ndodhur në Maqellar. Sipas demokratëve, ngjarja është ndryshe dhe banorët e Maqellarës kanë kapur duke shpërndar para për blerje votash zyrtarin e drejtorisë tatimeve Dritan Isaku, vartës i shtetasit Dionis Ymeri, me detyrë drejtori tatimeve për Dibrën.